Pas një udhëtimi të gjatë nga Ukraina e luftës, poeti, përkthyesi dhe eksperti i Ballkanit Andrij Liubka ka mbërritur në Festivalin e Tërimve për Letërsinë në kryeqytetin, cili ka hapur siparit në mjediset e Muzeut Historik Kombëtar. Pikërisht atje është vendosur edhe kamera jon për të realizuar një intervistë me Andrin. Faleminderit që jeni pjesë e programit. Keni bërë një udhtim të gjatë dhe të vështirë për të mbërritur deri në Shqipëri. Kishte pengesa, vështirësi gjatë rrugës? First of all, para së gjithësh, faleminderit. Ishte një udhtim i gjatë dhe pak i vështirë sepse hapësira ajrore është e mbyllur dhe është e vështirë për të dalë nga Ukraina, sepse çdo qytet po bombardohet dhe jo vetëm në Donbas dhe në lindje, por edhe qytetet në pjesët perëndimore. Pra nëse do të udhëtosh nga Ukraina, duhet të kalosh kufirin në këmbë dhe më pas të shkosh në një vend tjetër. Për shembull, unë e fillova udhëtimin tim nga Slovakia, më pas u zhvendosa në Vienë dhe më pas mora avionin tjetër për në Tiranë. Dhe ka qenë një udhtim i vështirë. Unë kam qenë 5 herë në vendin tuaj dhe jam shumë i kënaqur që jam pjesë e këtij festivali, sepse nuk ka të bëjë vetëm me mua, por ka të bëjë edhe me Ukrainën. Është një shenjë solidariteti. Megjithatë, si është të dalësh nga një zonë lufte dhe të shkosh drejt e në një festival për letërsinë, për të rinjt në kryeqytetin shqiptar? Janë dy botë të ndryshme. Që kur kalon kufirin në Ukrainë, shikon që njerëzit përpiqen të largohen në vendet të tjera të Evropës. Ne kemi një tragedi shumë të madhe në vendin tonë. Nuk bëhet fjalë vetëm për Ukrainën, është diçka shumë e rrezikshme. Janë fush betejë me tanke dhe tani janë kërcënimet për përdorimin e armëve bërthamore dhe kur kalon kufirin sheh njerëz që përpiqen ta evitojnë këtë konflikt. Edhe në vendet afër Ukrainës si Slovakia, ata përpiqen të largohen për të shpëtuar jetën. Por unë shpresoj se diçka e mirë do të ndodhë në vazhdim dhe ne ukrainasit e dim këtë. Është e vështirë të bësh një krahasim. Unë kam qenë edhe në frontin e luftës në Donbas dhe është shumë e vështirë të shohësh kudo qytetet të zbrazura, qytetet të mëdha industriale të Ukrainës si në Donbas, si Kramatorsku, Sloviansku e të tjerë që para një viti kanë qenë të gjallë, plot ekonomi me lëvizje të tjerë dhe tani janë të zbrazura. Dhe atje shihet bari teksa rritet në përrrugë, shej qenë që ende në rrugëve pa pronar. Është vërtet e vështirë të shohësh këtë bot të shkatruar, jetët e shkatruara, sepse kjo luft nuk është mes një ushtrie dhe një ushtrie, nuk është asë një luft, është diçka mes terrorizmit dhe krimeve të luftës. Ata po bombardojnë civil, po bombardojnë teatro, po bombardojnë muze, që nuk janë objekte ushtarake, por ne vazhdojmë të qëndrojmë atje dhe të mbrojmë vendin tonë dhe kemi arritur suksese të mëdha këto muajt e fundit. Ndaj jeta në Ukrainë, për të qenë të sinqertë, shumë e vështirë tani, jo vetëm për shkak të luftës, por edhe për të situatës, domethënë kriza ekonomike e të tjera. Megjithatë, unë jam optimist sepse ne kemi mbrojtur mirë territorin tonë, kemi provuar që ushtria është e aftë dhe mendoj se do ta fitojmë këtë luftë. Megjithatë, çfarë po ndodh në ato zona ku janë ushtruar edhe referendumit të kryer nga Rusia pak ditë më parë?
First of all, we have to say that it is there were no referendum. Së pari duhet të themi që nuk ka patur referendume, ka patur një lojë me marioneta, propagandë të televizioneve ruse. Ajo që kemi parë janë njerëzit që përpiqen të largohen nga këto zona. Dhe e dyta, problemi i këtyre rajoneve, siç e shohim ne, 8 vite më parë, kur në fakt filloi de facto pra lufta në Ukrainë, kur u aneksua Krimea, ajo që shohim pra në këto 8 vite, është që njerëzit që jetojnë atje, jetojnë si në një vrim, nuk kanë perspektivë, nuk mund të udhtojnë, nuk mund të hapin një llogari bankare, prona apo humbet çmim. Pra nëse keni një apartament apo një shtëpi afër detit të zi në Krime, vite më parë ajo kishte një çmim shumë të lartë, tani është shumë e lirë sepse askush nuk e blen atë, sepse nuk ka më dokumente. Dhe në një botë normale është vështirë, pra është e pamundur të provosh edhe pronsin tënde mbi këtë pronë. Prandaj njerëzit përpiqen të largohen nga këto territore dhe ka një problem shumë të madh demografik. Dhe unë mendoj se ajo që po bën Rusia është që të shkatërrojë infrastrukturën e jetës normale, po bombardojnë stacionet trenash, impiante elektrike. Është e pamundur tani në Donbas të kalosh dimrin, sepse në këto qytete të mëdha industriale ngrohja e shtëpive bëhet nga impiantet e mëdha në qytet. Ata tani nuk mund të punojnë, kështu që njerëzit duhet të largohen patjetër nga këto qytete. Dhe ky është një nga qëllimet e Putinit, të krijojë një val akoma më të madhe refugjatësh si ajo që kemi parë në Siri. Dhe ishte koha për një luftë hibride me aleatët perëndimor, sepse njerëzit largohen nga Ukraina duke krijuar probleme edhe në vendet brenda Bashkimit Evropian.